Simbole sekrete të flamujve. Flamuri grek, ngjyra e bardhë dhe blu të kujton detet dhe ndërtesat e bardha. Flamuri Danimarkës, ndër më të vjetrit në botë, lidhja me krishtërimin. I ndarë me tre ngjyra, flamuri francez është simboli revolucionit dhe monarkisë. Flamuri i Brazilit, jeshilja përfaqëson pyjet, e verdha diamantin, ndërsa bluja jeshilin. Flamuri kanadez, gjithja me 11 cepa, simbolizon provincat.